E se si na pret në fshat zoti shtëpisë. Oh. Shtëpi tradicionale në fshat. I zoti është këtu, jeton këtu. Edhe ja dhe pamja që ka nga lart. Këto po ja vlejnë të vish në fshat, sado që rrugët janë të këqija dhe ka shumë vështirësi. Afrohemi dhe tek dy shtëpit. Këtu ka njerëz. Edhe këtu ka njerëz. Ç'bëni, sini. Ti krive të kime. Erdhëm për xhiro. Tek një shtëpi. Mbaroi edhe vizita. Erdhëm sa për të thënë një mirëdita, por këtu njerëzit nuk të lënë kështu të ikësh pa të qerasur. Dhe që kështu na qerasën siç e patë edhe ikëm. U varëm poshtë tani, shikoni sa shpella ka këtu. Ja shtëpia ku hipëm.